pandai situata shumë e rëndë, edhe situata psikologjike shumë e vështirë. Të gjithë populli janë shumë nevrik edhe janë shumë emisionë dhe shumë të mërzitur, të shqetësuar. Janë keqë, sepse situata atje kishin me një standard të mirë, me një standard të mesatare jetonin, të gjithë tani u bënë si një refugjat, edhe mbetën në shesh. Nganjëherë kanë problem për ujin, për ushqime, për çdo gjë. Më përpara para ditave të tërmetit, një muaj e gjysmë, nga të gjitha anët shkuan ndihmat, edhe nga jashtë shtetit, edhe nga jashtë të Turqisë, nga brenda e Turqisë. Vetëm tani ato janë ulësuar edhe kanë mbetur me hallen e vete, edhe pandaj njerëzit po e pyesin, edhe po e bën në atë llogarinë. E kuptoj. Edhe populli shumë njerëz i ka humbur në atë tërmet, akoma nuk i ka gjetur, sepse më shumë njerëz janë varosur me 10 peta, me 50 peta, 100 peta, me ato vareza. Ja u kanë marrë atë ADN-në, akoma nuk kanë dalë. Nuk janë identifikuar, e kuptoj.